Dita ka filluar ndryshe në qendrën Toptani, ku një ngjarje e veçantë po tërheq vëmendjen e qytetarëve. Kompania Biote, e njohur për përkushtimin e saj ndaj cilësisë në fushën e Home-Furinture, sot po sjell këtë përvojë 12 vjeçare të suksesit në zemër të Tiranës. Biote ka pasur gjithmonë dhe ka vazhdon të ketë në qendër të vëmendjes klientin. Dhe normalisht qëllimin ka qenë gjithmonë që klienti të ngelet i kënaqur. Dhe për ta bërë klientin të kënaqur, jemi munduar shumë me produkte që të nxjerrim sa më cilësore, normalisht që të pëlqejnë, të jenë të kënaqur vërtet. Dhe pastaj një produkt i mirë duhet gjithmonë të ketë edhe një shërbim të mirë. Dhe ne kemi pasur fokusin gjithmonë që të jemi në gatishmëri të klientit. Me në fokus një produkt sa më cilësor, shërbim të duhur ndaj klientit edhe oferta të jashtëzakonshme, Biote vazhdon të jetë një histori suksesi. Spektri i produkteve të ofruara si dyshek e aksesorë të ndryshëm është gjithmonë në rritje, duke i ofruar në çdo cep të Shqipërisë. Është shumë e thjeshtë. Unë kam provuar shumë dyshek, jastëk, qarqaf, jorgan, edhe gjithë temi produktet e Biote, edhe jam shumë e knaqur. Unë kam shtëpinë e prindërve, kam një shtëpinë time me qëra, kam shtëpinë ku jetoj me familjen time, dhe të gjithë thuaj se janë të kompletuar me Biote. Përgjigja është fare thjesht, është shumë e rehatshme, është shumë higjienike, shumë e pastër, por mbi gjitha atë që thash, bën një gjumë të mirë edhe me ëndra të bukura. Hapja e re e dyqanit Biote në qendrën Toptani tregon një dëshmi të vazhdueshme të angazhimit të kompanisë për të ofruar cilësi dhe shërbim të plot. Biote është një markë pa kufi prej vitesh, e pranishme jo vetëm në Shqipëri, por edhe në shumë vende të tjera të botës.